Hero duhet t'i themi, Luis Hilli shpreh kushëllime për vdekjen e Faton Harizajt. Faton Harizaj u vra pak ditë më parë nga policia serbe pas dyshimeve për vrasjen e një efektivi në Serbinë. Ai ka qenë në kërkim nga autoritetet serbe pasi më 18 korrik është raportuar se ka vrarë një zyrtar policor serb dhe ka plagosur një tjetër. Gjatë një kontrolli rutinor të Serbisë, qytet në afërsi të Bosnjë-Hercegovinës, për vdekjen e tij është prerur ngushëllimet nga artisti i njohur nga Shkodra dhe fituesi Big Brother VIP Albania 2 Luis Hilli. Ai ka shprehur ngushëllime familjarëve dhe mishëve, teksa e ka cilësuar këtë si një gest mjaft hero.